Arrestohet Valon Syla, analisti për çdo ditë në televizion, tu dalë tu na shit men, tu na dhënë këshilla, para dy dite arrestohet për dhunë familje, kish pas rreh gruën e vet për spital e kish po. Thash, a, po burri, thash, këqyre çfarë televizion e çfarë analista kena na, 24 orë del nëpër televizion tu shit mena njeri, edhe në fund fundit arrestohet. Po në tjetrën anë thash, pe kuptoj e burrë se ky Albini ka çmen, i ka tranu krejt, flokët jav ka çu krejt, përpjeti, i ka çmen, i ka qitë prej rrugës, edhe në ftyrë janë deformu, kur pi shoh do berata, do qësi gazetar, do analista, beso që janë deformua. Para do dite bona një lutje Albinit me rrit domën e Shtimës, ai, unë s'e kum dit për këtë rastin hala, kur e pata bo lutjen, po qërë senet po vinë, këta janë bon për domë Shtimës me qu, Albini. Për ndryshe nuk ka të Po shka është interesant, aty shtaqe, Kanal 10, krejtu, klani, klan Kosova, atë emisionin Kosova Today me Sabat, që t'ja nisin problem me por, naj burr, në kun me në farkatun, ta bon një emision 2 orë e gjysë. Valon Syla, rreh gruen, stupc, edhe nuk quhet kush me fol, as në lajme, as program, as kërkesë falje, as me qitë me botu lajmin, n'as një televizion të Kosovës nuk ka konë lajmi i Valonit që është arrestu prej policisë për dhunë. Thash, këqyre bre çfarë farë. Po nëse nuk kanë pas vakt këta analistat, opozita, se që një javë ditë janë lutë, Evi ishalla po kërset atje në Gazimistan, ku e kona e farfesta shkive, e mos po vriten një gjashta shki, e mos përxun Albinin, këta që një javë ditë, ditë e natë janë lutë, ishalla po kërset, mos po vrahen një 10-15 policë ato shqiptarë, edhe t'ja lënë fajin Albinit të ta rrëzojmë, po ju dështon plani, ajo nalt është i madh, ai kur punon drejt, ai edhe të nimon, amo kur menon keq, ta then zoti qafën se si Valonit, që që ka puna. Po në tjetrën anë nuk për kuptoj edhe qatë femën që rrin me qësi klloshar si Valon Sylën për shembull, qysh një njeri normal shkon rrin me ose me bashkëjetu, ose me jetu me një klloshar për shembull, që veç burrë nuk është. Unë po i betona me konë femën qenit ja kisha dhonë që si balona, si berata, që si batuna, shka janë ta farë laskusa që dolën për dit. Nuk ja kisha dhonë bre. O, qenit, ja kisha dhonë, aty nëse ja kisha dhonë. Pa, a jetohet bre me kësi hipokrita, tonë ditën për 20 herë, del aty në televizion, e shon Albinin për 20 euro, për 30 euro. Po shka mi thonë, a është njëre, s'kan dinjitet, s'kan as kulturë të gazetaries, as të analistit, as kurgjo heq. I njëjta te ai udbosh i Pejës në Klan Kosova, tu folë diçka për Albinin, u çu njoni, tha, e ka dole, tha, se mos po gaboj e pe mbroj pa hire Albinin, tu tut, edhe në emision ato në drejt për drejt, tu tut, mos pi pështon e goja, din, se kur fol drejt njeri tani i nimon pak Albinit, tu tut mos po gabon e fjale, din, e kanë shkru referatin ma herët shkam qysh me sha, shka me thonë, e tek me thonë, veç që mos me thonë e fjalë të mirë për Albinin ose për qeverinë. Po ai Gazimistani u kry, ju opozit dështut, shkut për lesh, se sen s'u bon, Albini kish qit në pi, në vi kështu, ran, i kontrolloj ke, ka një ka një, cak ke, cak ke, cak ke, cak. A kur një kon një opozit, vi ke Vučići e Drashkovići, e me balona, me helikoptera, me autobusa, të stacionëshin ato. He, ku, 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 1 milion gjenë vishin. Tash ja, tash 200-300 me Albinin, 200-300, që ato një flamore këshin kapë dhe ato jav shkyti, Albini jav gjujti, do i shtini mrena, do i përzuni, u kry pas një zhurëm, pa kurgjo, ju dështoj opozitës tonë, se shumë pisa janë të opozitës, kanë pas qef me kërsit në sen ato në Gazimistan, që me thonë që Albini i ka fajt, se këta që dy javë ditë e kanë prit që farë feste mos po vritet në jo, se këta se kanë gale për që vritet një 3-4 për le shqiptar, po. Jo, bës, ta s'nin për atë punë. Mm -mm. Ta me pas galin e policit, kur u vraja në Verzimberi, kur vra atje, që sa vjetë u bon për shembull, kur nuk kanë bën një iniciativa për me zbulu rastin, edhe në fakt, unë i sigurt jam që qëta të opozitës, këta e din sakt edhe kush e ka vra, kush ja ka ngre kamën pushkës, këta e din, po këta le që se nuk e kanë dosht me nalë e me arrestu, po këta dhe kanë financu, opozita jo në sodit ka financu që ato grupe, Desa ka ardhë Albin Kurti ka financu me tendera, me pare, me tana të mira, ata ta në bo milionera. E për që ata po thamë që edhe më pas vra në Gazimistan një 7-8 polis, ta qefi tyne që ato kanë prit që me thonë, eu, Albini ka fajt, se për nëshës nuk, adin, me gjujt Albinin, shka të bëhet, e ke po, bjen shi, thojnë Albini ka fajt. Me bo me rok ku krez Albini ka fajt, po e tash së në bleni çadër e me mlu këtë Kosovën. Bjen shi, bjen bure, bjen kukrez e tanat. Natyrë, së në nalë as Albini as kërkush, veç aj naltë është që i nalë të sene. Po jo Albini, po kejt të gjuhen Albini, Albini, Albini. Nëse, Valon për Vaqica ty të përshëndes, e të pafsha një 25 vjetë që ato ku je, inshallah nuk del më kur, edhe ajo që ka najt me ty dej sot, inshallah mushet men, e nuk rren me telefar kloshari, ma mirë e të vetë se me najt me qasi zagar si këta analista e do pevaqicat të pozitës që janë, ma mirë ju gra e femnë shkajnë në rreni vetë, mos rreni me qasi pevaqicat, se s'ja vlen. Sen, kur gjo nuk fitoni për dyne, as një ditë lumëtër se fitoni, se pevaqica janë, kur gjo ma shumë.